dhe mu për hirë ty në na kem vendos që ta mbajmë një fest të shenjtë, një fest tradicionale që nga viti i kaluam dhe kemi edhe këtë vit. Nuk është ndonjë fshat në Alpet e Thella të Zvicrës, por është në zemër të Kosovës. Vraniqi Suarekës është fshati me pamje prallore, i rrethuar nga të katëranet me listat e gjatë, burime uji dhe mbi të gjitha, pastërtia për të cilën kujdeset një person me vlerë për këtë fshat, është ajo që e veçon nga fshatrat e tjerë. Kryetorin e fshatit Vraniq, zotri Tahirin, i cili ka më na tregu më shumë për Vraniqin, mirë po edhe pse kam vendosë që e Vraniqin mu krasu me fshatrat Zvicrës, që të themi pastërtia, themi krejt shtege që vetë se i ka në kjo katon, e ta shofim pak se qka po na përmblidh kryetori këti fshati. Mirë si ju gjetëm Vraniq. Mirë se keni ardhë, falënderit që keni gjetë ku keni ardhë në fshatin Vraniq, e thatë shumë një fjallë mirë, vërtesht është një fshat që ka disa karakteristika që veqohet për fshatrat tjerë, e kem një punëtor shkëllqyshëm e pat intervjisen maherat që mund, në te është një rimuqa që vërtet e mirë mbanë gjithë fshatin, ja këto qëtitore, që nga këto fillën nga krytët e qëtitore edhe në putë fshatit ku keni hymë fshatin në njështë. Gjitha rrugë të fshatit i pasërën, më mbanë barrezën, më mbanë lapidarin e fshatit. Këtu jem të qëtitore të fshatit, është një vend një shenjt për ne, në 98-27-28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 -
për mua. Para vërstirë kanë qenë 418 shtëpi për i tyne, vetëm 6 shtëpi kanë shpëtu. A në tregojnë, so shtëpi ka aktuale shati Vranesh edhe so banor prapë? Dikun, si pas regjistrimi 2011 që janë bon, që ta shalosën kanë përma të shënimi, ka pas dikun 3500 banor. Me rezident dhe jo rezident, se rezident jenë vërtet mjerë e mështë gjithë ka, si gjithë ka karanumëre, karanumën zënzve, karanumën banorve, në gjithë të rritë e kanë krytë me dalën përëndim. E për të ndëruar mërgatën, ky fshat çdo vit organizon sofrën tradicionale. Edhe mu për hjetë ty në na kem vendosë që të mbojmë një fest të shenjt, një fest tradicionale që nga vit i kalum dhe kem edhe këtë vit, edhe juftojmë që i gjithë stafin i të mirësarën kem qef më në ardhë, më lështë më në vizitu, me tre gusht e kem. Fesën është shtylla, është promotori gjithat mirë, edhe i shtetit, edhe i vendit, edhe i familjes, edhe i gjithë. Në këtë manifestim, pa dyshim që nuk mungojnë as këngët e valet. Me këta nxënës kemi fillu qysh në qeshorë, të më thonë se janë nxënës shkollës mesme të tullë, edhe qysh kemi pas mundësi, të më thonë herë dy, herë njot, herë ma shpesh, ka herë kanë pas ahengje, kanë mungu, të më thonë po përgjësi e shojmë vetën që jemi të përgaditur për këtë fest. Po klasa 7 e ka Cuca o Skanës, klasa 8 e ka Shqipët e Valja Shqipëve, edhe një është Vjelja e Mollave me klasë 11. Qëtë kjo vjelja e mollava karakterizon temi këtë pjesën e suarekës, pjesën e rrushit edhe të molla kultivimit? Ashtu në gjanë diçka, të më thonë, shkojnë të si cila me atë farshportën, të i marë mollat edhe e bëjnë një valet mirë. Që çdo cep i fshatit të jeti pastër për kujdeset bashkëvendasi Liri Muqa. Se e më mirë me këtë punë dhe që shëprite kur të thanë vetë se a mëndësh me marë këtë pozicion? Po kërkesën e kom posën nga shëqota Vranicit edhe nga bashkëshatarët e mi, po e kom pritur edhe jam këto. A të regonë sa është i fështirë mu për kujdes, o është gëgjani fshat i madhë? I fështirë on, po për mu se kam problem asë një tro. Ju i keni këtë pajisit adekuate? Po, falën me e... I falëndoj bashkëshatarët e donatorët që shoqëtohen Vranici që më kanë bërë kamionetën, aletët e punës këtë edhe donatorët që më kanë dhuruar makinat e këtë që kam konvenuar. So është i madhë Vranici, kështë të so lojët të imi i kohen edhe so më nëshmi përbalu të kretë këtë punë që vëtë e kitë ashtë aktuale? Lojët që ko shumë bëllë, po unë i përbaloj të gjithatë. Bënit gjithmonë edhe prerjen e barit, kositin e barit? Të gjitha, trotuarët i pastroj rrugë, vërrejzat edhe labidarin që i mërboj.
Çfarë themi kur po vinë mërgjimtarët apo ki, apo çtohet na është ajo puna, apo ta lehtësojmë pak? Jo, po, veç ka po mkno, kur po vinë bashkëtarët që po dolin të kënaqë, tani mu ma shumë po më rritet imbër, po në eti punës që të përnë. Qa që jopë një mesaj për krejt ata njerës të themi kështë që në ashta, pa morë parasysha janë punëtore, nuk janë punëtore, kanë lënë pak fshatin e tyre anash? Që pastërtia është se një mëj mirë që ta mjërëmbojmë fshatin të në qyshë o mas mirë të ta pastrojmë, mës të këqyëm dhe që me bo sa ma ke, po sa ma mirë që të punojmë për fshatin të. Pandime në bashkëshatarve, ky fshat nuk do të ishte në këtë nivel, ndërsa për organizimin e shoqatës së mërgjimtarve, leta i cili ka në dorë çdo lloj aktiviteti në këtë vend. Shoqata Vraniqi bashkëtasht e ka 2 vjetorin edhe 2 ditë me 3 gusht, kur është më lupë, këtu në Vraniq nga një pjesë e mërgjimtarve, dhe me thonë disë iniciative, disa trive, me bashkë të me lusin tonë Mustafë Bashën. Pas taj, ju kemë bashkan gjithë, nga gjitha qendat evropiane, dhe kemi arrit dhe këtu ku jemi, besojmë që jemi shumë rrugë të mirë, është të shku që dhe ditë të gjallëru, të madhështu, të shtu numë antarve, gjithat janë një më të... Sa antari kemi për afërsisht dhe? Në pare, kemi pas 39, 150 vjetë tash jem e kena kalu 210 antar dhe në gjysë vitit. Do më thonë, është një në rritje shumë e madhe. A më tregojmë për organizimet që ju veci marrni këtu për fshat? Da, këtu organizimet që i bëjmë nga ma shumë janë organizime kulturore, mirë po, në rrasët veçanta, si kur kjo banjo që është për nevojët e njerëzve, e bëjmë, kemi shportet në për fshat shpëndame, kemi pastaj në shkollë iniciativa i që e mëzantën në për ekskuzione, kemi shumë gjëra që tashtë të më impërmendës për prashtohës, njërë po, kemi shumë aktivitete. Banjo publike, shportat e vendosura në gjithë cep dhe teritori pastër, pas një mbeturin, tregojnë qartë se në Vraniq po punohet dhe do të vazhdoj të punohet për mirëqenjen e vendit.